Kryeministri italian Mario Draghi kërkon që vaksinat për momentin të u jepen vetëm të moshuarve, dhe u bëri thirrje qeverive rajonale dhe individve të mos hedhin poshtë udhëzimet e tij. Ndryshe nga shumë vende të tjera evropiane, kur Italia nisi fushatën e saj të vaksinimit në fund të dhjetorit, pensionistëve nuk u dha përparësi, pavarësisht nga fakti se ata kanë mbartur barrën e sëmundjes. Dështimi për të siguruar mbrojtje më të shpejtë ka kushtuar mira jetë, shprehen ekspertët. Ndaloni vaksinimin e njerëzve që janë në 60 vjeç, ndaloni vaksinimin e të rinjve, me çfarë ndërgjegje dikush kalon në radhë, duke e ditur se ai ose ajo po ekspozon dikë që është mbi 75 vjeç ose i dobët ndaj rrezikut të vdekjes. Sipas kushtetutës së Italisë, janë 20 rajonet e vendit që kanë fjalën e fundit se kush vaksinohet, e kanë lejuar që grupe profesionale si magjistratët dhe gazetarët të injektohen para personave mbi moshën 70 vjeç. Sikundër vendet e tjera të Bashkimit Evropian, Italia është karakterizuar nga një proces i ngadalë vaksinimi, por Draghi tha se ai është optimist dhe padyshim qëllimi i tij për 500 injektime në ditë mund të arrijë gjatë këtij muaji. Problemet janë shtuar dhe nga shqetësimet shëndetësore mbi AstraZeneca, për të cilën regulatorët kanë thënë se mund të shkaktojnë pikëse të rralla të gjakut në tru. Vendet e shumta evropiane, sikundër edhe Italia, por rekomandojnë që ajo të përdoret vetëm për personat mbi 60 vjeç.